Përshëndetje të dashur miq, ja kur i takohemi përsëri në emisionin Jam nga Bulqiza dhe i ftuari i Miradhës është Edmond Balja, është një student në Universitetin e Arteve. Përshëndetje Edmond. Përshëndetje. Edmond, publiku i gjerë i Bulqizës ty nuk të njeh shumë mirë. Mund na bësh një prezantim për veten tënde? Atëherë unë jam Edmond Balja, vi nga Fush Bulqiza. Kam përfunduar në Fush Bulqiz klasën e 8. Pastaj, do më thënë, kam ardhë me studime në Tiranë, ku kam studiu në liceun artistik me një konkurs. Momentalisht je në master? Momentalisht jam në master vit fundit, në Akademinë e Arteve. Edmond, kur ka lindur pasioni jot për artin? Mund të them që pasioni im ka lindur që kur isha i vogël, mbajmën, do më thënë, kur isha në klasë parë, po them, nuk është se vizatoja. Domthonjë gjatë gjithë kohës, nuk është se ka qenë një pasion që unë kam ndjek. Domthonjë gjatë gjithë kohës ose isha i fiksuar të punoja me vizatimin e këto. Mbaj mend në klasë parë që po thoja, kam bë 3 vizatime. Edhe më shikon zysha që kisha. Edhe më thotë domthonjë e bën aq të madhe sikur çka kisha bë. Domthonjë ndërkohë që kishim një detyrë që vizatonin të gjithë. Edhe që në atë kohë, domethënë këto kanë qenë ato fazat e para kur un tani që jam në Akademinë e Arteve, domethënë kthehem edhe kujtoj them si arrita deri këtu, a kupton? Pastaj kur isha edhe më i rritur, domethënë po them nga mosha 10-12 vjeç, kishim në fshatin ton kishim një vi. Dhe ne i thomi atij baltës që punojmë këtu i thomi bot. Me atë baltën merrnim, bëja makina, ndërtoja, domethënë edhe mënyrën edhe teknikën që unë përdoja, merra fije bari, që ishte shumë e fortë, domethënë, edhe prija baltën. Ajo, domethënë, realisht është një teknikë që përdoret në qeramik, domethënë përdoret teli për të prej baltën, për ta përdorë baltën, domethënë për punë të tjera. Mendoj se këto gjona me synin që i shikoj sot kanë qenë pothuajse, po them edhe të lindur si profesion ose si artist, po them. Pastaj erdha këtu, konkurova. Si ishte eksperienca kur konkurove për të parë në Universitetin e Arteve? Fillimisht po shpjegoj për pjesën e liceut. Liceu domethënë bona një kurs para prak atje, në klasë 8, në fundin e klasës 8, me një profesor timin, Artan Alla, cilin e përshëndes, sepse më ka dhënë një ndihmë shumë të madhe, më ka qenë ai personi i parë që më ka dhënë shtysën që unë ta ndjek këtë rrugë, se unë realisht në Bulqiz nuk është se njifej piktura, po thema, po skulptura, domethënë nuk ishte ne të paktën ne që ishim të vegjël nuk e kishim fare konceptin e pikturës. Edhe punova me profesor Artanin, po them një muaj kam bërë kurs, edhe ishte ka qenë një periudhë që unë kisha me dëshirë, po nuk është se isha i sigurt se çfarë duhet bëja. Shkoja e kisha gati dy fshatra larg. Edhe ishte një rrugë që unë e bëja në këmbë, sepse edhe makinat ishin tralla. Në atë kohë, domethënë po them para 10 vitesh. A dëshira për artin ishte shumë e madhe që atë kohë. Po them edhe kisha pak, domethënë nuk është se kisha një siguri të plot, sepse normalisht do vija në Tiranë, do përballesha me një konkurs, i dija shumë mirë vështirësi edhe informacionin që unë kisha. Në kohën që më fliste profesori për mënyrën e kompozimit, se si duhet i trajtojmë format e gjitha, domethënë kisha shumë vështirë për ta perceptuar. Por realisht unë eca shumë mirë me profesorin. Pastaj erdha në konkurs, edhe dola në vendin e 16, mos gaboj. Edhe kjo pastaj ishte normal një shtysë shumë e madhe që unë pastaj vazhdoja ta ndjekja me pasion dhe me dëshirë. Mirë pra Edmond, mund më tregosh pak për fillesat dhe vështirësit që nga liceu dhe më pas tek Universiteti i Arteve, si ka qenë kjo eksperiencë për ty? Fillimisht, kur fillova liceun, do të thon kisha një problem me kombinimin e ngjyrave, cilën mund të ishte një ndër detyrat e para, do të thon që ne bënim aty. Ishim gjithsej gati 10 student në klasë, edhe unë po bëja këtë kombinimin, do të thon kombinim ngjyrash, edhe gjithë gati po qeshtin me mua, kupta, duke pas se çka kisha bën. Por që them drejtën, domethënë pasaj, unë u angazhova më shumë, sepse fillimisht normalisht ato ishin student që vinin, domethënë me kurse, kishin kohë gjatë që bënin kurse e kështu. Ndërsa unë po thuj se isha fillestar, po sidomos në ngjyrë. Pasaj domethënë u angazhova shumë dhe punova shumë, derisa arrita një kohë që te klasa ku ne bënim ushtronin vizatimin,
jepe mësim edhe ne që ishim viti parë edhe viti tretë. Edhe arrita domethënë që zysha e vitit tretë merrte domethënë dizatoja bashkërisht me vitin e tretë. Kjo pasaj më dha edhe një shtys domethënë për të punuar akoma më shumë, për të arrit ato qëllime që unë kisha, e ndjeja veten mirë duke vizatuar. Edhe shikoja që çdo gjë po shkonte ok. Për sa i përket pasaj ecurisë time në vitet në vazhdim, unë zgjodha në vit 2 ndahen degët, në vit parë i përgjithshëm, vit 2 ndahen degët. Pikturë ose skulpturë, unë zgjodha skulpturën, specialiteti qeramik. Pse? Çfarë të shtyu që të zgjidhja skulpturën? Nuk e di, domethënë që kur kam shkuar në fillim, unë po them edhe që në fillimet që e tregova më parë, që kur isha i vogël, domethënë që merja të baltën, edhe filloja krijoja gjëra kështu, edhe qeramika, domethënë që zgjodha qeramikën ose skulpturën, po them. Ishte unë merja në fillim merja kur fillova vitin e parë, merja baltë edhe filloja modeloja, domethënë mundohesha të bëja nxjerrja në një portret vajze edhe në një portret mashkulli, a kuptoj, femër ose mashkulli, dhe nuk arrija të ndaja dot. Por domethënë e kuptova që kjo më tërhiqte shumë. Pjesa e modelimit baltës më tërhiqte shumë. Kisha arsye që unë zgjodha skulpturën. Pastaj qeramika ishte domethënë një teknikë e skulpturës, e cila ka të bëjë mbi estetikën, mbi kurimin estetik, një forme, një vepre, është më e thjeshtuar se sa një monument, po them. Qeramika. Mund ishte një teknikë e cila më ndihmonte shumë edhe në vazhdimsi. Unë jo se qeramik, pastaj edhe në akademi është e njëjta formë zgjedhje, domethënë që mund ta ndryshosh, edhe kur unë erdha në akademi, domethënë ndryshova e ktheva në gdhendje. Gdhendje, domethënë dru, gjitha, mermer, domethënë. Edhe metal. Më fol pak për punimin e diplomës në vitet 4 të liceut. Shka qënë si... Punimi i diplomës është një detyrë, po them është detyra e fundit e përmbledhja e 4 viteve, mund them. Edhe kjo detyrë gjithmonë realizohet me model. Do të thonë ke një model dhe realizon në bazë modelit. Kemi bërë një figurë 1 metra e 10. Ka qenë një punë, po them, gati gjysë semestri për përfundimin e diplomës. Edhe kemi dalë me rezultate, domethënë shumë të mira. Unë kam pas edhe dy shok paralelisht, se është gjithmonë e rëndësishme domethënë të kesh shok afër që domethënë i ke konkurrent ose jeni konkurrent ndërmjet, janë konkurrent ndërmjet njëri tjetrit. Kjo e shtyn më shumë akoma që ti të kesh një produkt shumë më të madh se sa kur ke domethënë një nivel dobët. Edhe kemi dalë në përfundim diplomës, kemi pas vlerësimet maksimale, edhe kemi dalë diplomat më të mira rreth 15 viteve. Domethënë kjo ka qenë shumë faleminderit. Kjo ka qenë një mbyllje domethënë shumë e mirë për pjesën e liceut. Dhe një fillim i ri për Akademinë e Arteve, besoj. Dhe ka qenë një farë forme, ka qenë një siguri. Po. Për fillimin e Akademisë së Arteve. Domethënë kisha fituar atëherë, kisha fituar një siguri të plotë. Vetë, pasi unë studioja, ka qenë domethënë periudhën e liceut kam studiuar gati 3-4 orë, mund të them, pas përfundimit të mësimit. Edhe akademinë, domethënë unë isha shumë i sigurt, jo që e fitoja, domethënë doja të jepja rezultatin maksimal. Dhe këtë gjë domethënë erdha. Edhash dhe dola me pikë maksimale, mora 240 pikë bashkë me një shokun tim. Po. Edhe ai domethënë ishim barabart me pikë. Jo se është ndonjë gjë shumë e rëndësishme për të thonë, po domethënë kishim një nivel goxha të mirë. Unë bashkë me dy shokë të tjerë.
përmend pak më sipër, më përmend edhe 8-vjeçarin dhe profesorin tënd. Mund të më tregosh pak më tepër se si të ka ndihmuar ai për pasionin tënd? Po, mund të them që domethënë profesori Artani ka ardhur në përfundim 8-vjeçares, po them gati në semestrin e dytë 8-vjeçares që un kam pas, por ka qenë një profesor tjetër që i cili jepte edukatën qytetare dhe me këtë profesor domethënë këy merr edhe me rregullimin, shkrimin edhe të vizatimeve, po edhe të regullave tjera, domethënë që ishin, që vendoseshin hapësirat e shkollës. Edhe gjatë kësaj kohe, ai domethënë m'jep një klasë, ku unë aty edhe shkrimin e kisha të bukur në atë kohë, merresha edhe me vizatime, edhe ai e shikonte që unë domethënë isha, e kisha e bëja me dëshirë. Edhe kemi bo, domethënë në fund të klasës 8, kemi hap një ekspozit, po them, ku ishin të ftuar, ka qenë i ftuar edhe perfekti i Bibrës në atë kohë, Gens Sharku, i cili kishte mbaruar liceun artistik, domethënë për pikturë. Dhe aty te ekspozita që ishte hapi, ishte në formë kokteji, ishin prezantime, po them, të gjithë studentëve ose po mund të them edhe të viteve më parë. Edhe perfekti shikon domethënë punimet e mia, edhe i thotë profesor Artani që filan student domethënë ma thirr sepse duhet ta takoj personalisht. Unë atë kohë isha 14 vjeç, a kuptoj, isha shumë i vogël. Dhe më thirr profesori edhe ishte i gjë e madhe, domethënë takoje perfektin, ndërkohë që aty ishin gjithë, po them, drejtori, profesorat, zyshat e këto. Edhe më thot, je shumë i talentum, thot, ke talent, thot, ti duhet fillosh pa tjetër, domethënë për pikturë. Edhe unë që veshikoj edhe më thanëm, okej, a këto. Edhe pasaj, domethënë diskutova me profesor Artanin, dhe profesor Artanin, domethënë ndimoj, gjatë saj kohë kam punu, si e përmanda, më hanë gjdo ditë shkoja, atje punoja, dhe po them vizatimin e fundit, profesor Artani dhe më hanë ka ngell i habit, dhe më hanë duke thonë si ka mundësi që unë të përpareja e shpejt, sepse në vizatime që bënim, ne dhe më hanë kishin bëshim me trajtimin e materialit, me dritën, me formën, me hije, në kupto, me volumet, dhe më hanë që ishin tamam profesionale, ose po them tamam të pranishme për një konkurs, si që ishte liceu artistik. Ndodhemi në shtëpinë e Edmondit dhe siç po shikojmë jemi të rrethuar nga veprat e Edmondit. Edmond, mund të na tregosh pak se sa kohë të merret për të bërë një skulptor, për të punuar një vepër? Nuk është se ka ne kohë të përcaktuar, po them. Profili jon ka të bëjë më shumë me pjesën e frymëzimit ose nëse je i qartë në atë çfarë do të krijosh, dhe gjithmonë ka një kërkesë personale, po them. Duke qenë se unë tani jam përfundim të Akademisë Arteve, tani kemi, po them, fillojmë të krijojmë një stil tonin, i cila mund të jetë një skulptur, mund të krijosh një skulptur, domethënë që të shikohet nga të tjerë dhe të ketë goxha vlera artistike. Siç e shohim edhe këtu në shtëpi, domethënë unë jam mundu të krijoj një hapësirë ku vi, kthehem, mund të jem në punë, mund të shkoj në shkollë dhe vi edhe kthehem këtu dhe prapë këtu akoma gjendem, domethënë në hapësirën e veprave të mia që kam kriju, i shikoj, i rishikoj, nga këto për shembull arrit mendoj edhe çfarë do bëj në të ardhmen ose do them për nesër. Dhe realisht po them se gjithë koha domethënë më kalon duke pas skulpturat, edhe arrit mendoj për shembull si mund të qëndroj, çfarë mund të bëj diçka tjetër, si mund vendos... A gjen gabime tek skulpturat e tua? Thua, sikur ta kisha bërë më ndryshe këto? Jo, nuk... Normalisht që çdo vepër, do më thanë, ti kur fillon edhe ndërton një skulptur, arrin e mban për një kohë gjatë,
mund ta bësh edhe shumë shpejt, nuk është e thënë. Do të thënë, ka pas raste që një portret, po them, apo një figurë mund të ketë gjatë 5 ose 6 orë, cilën ti e le, do të thënë, le thjesht një emocion, thjesht një përcjell një emocion të freskët, po them. Dhe pastaj ka skulptura të tjera, të cilat duhet të zgjasësh, po them, 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj varet sa për sa kohë do të mbash në dorë. Dhe gjithmonë kur ti le një vepër, po them, se unë realisht këtu kam, po them, 5-6 punime, cilat i kam mbalt. Dhe i le gjithmonë, them, ose do i punoj mbas një farë kohë, sepse artistët arrin një moment, po them, edhe bllokimi. Që bllokohen edhe ke nevojë të qetësohesh, merresh me diçka tjetër, merresh me një skulptur tjetër që kur të vish ta shikosh të freskët. Po them, ti je më i qartë në ide, edhe aty mund nxjerrësh probleme dhe shqetësime që mund të ketë ajo si punë. Po në përgjithësi, për shembull, arrita mbyll një vepër deri kur unë jam i kënaqur, ose sa unë mund të kem potencën për ta çuar një vepër që mund të jetë. Kë mund të më veçoje nga këto skulpturat? Kush është ai skulptur që ti ke arritur maksimumin tënd 100%? Nuk është se mund t'i veçoj, po ka skulptura domethënë që unë kam i vetë kënaqur, domethënë. Jam i vetë kënaqur dhe ndjej një kënaqësi të madhe për shembull për nivelin artistik që ai mund të ketë arrit. Është portreti i mikut tim Ladit. Është ky portreti këtu. Ja, është portreti, kemi portretin e Ladit. Ladi është një ndër mjeshtrat e fonderisë, po them një ndër mjeshtrat e parë. Fonderia është kalimi, domethënë, i skulpturës, realizon skulptori mbal, pastaj në allçi dhe fonderia bën kalimin në bronz, derdhjen në bronz. Kjo është derdhën në bronz. Dhe me Ladin jam njoft në vitin 2013, kur unë kam bërë skulpturën e parë në bronz, po them. Dhe ajo skulpturë është vendos në qytetin e Bulqizës, në vendlindjen time, në fush Bulqizë. Aty unë njofta edhe me Ladin. Ladi, si që thash më parë, është mjeshtër, një ndër mjeshtrat e profilit, zanatit, fonderis, edhe kam rujt marrëdhënie shumë të mira me të. Përveç kësaj, ai është edhe skulptor autodidakt. Ti pra nuk bën vetëm portretet e të tjerëve, po bën edhe portretin tëndë. Paske arritur e ke krijuar shumë mirë. Dhe unë do të të kërkoj më vonë që të më bësh edhe mua një portret. Po, pa tjetër. Për pjesën e autoportretit, do e thoja, dhe më hënë, është shumë rëndësishme që një artist bëj autoportret edhe të njofi vetën. Ky është, këtë kam realizuar në 2012, kam qenë pak më i shëndosh. Dhe është vizatim me stirolaps. Stirolapsi është, po them, shumë i vështirë për të përdorë, pasi nuk ke mundësi të fshish asgjë nga ajo që ke hedhë. Edhe jam i kënaqur, domethënë, me vizatimin që kam bërë. Mund të më flasësh pak për planet që ke për të ardhmen? Ku mendon se mund të arrish me pasionin tënd për artin? Planet në të ardhmen, fillimisht, do më thënë, kam piksionimin e mbylljes akademisë, i cili është, mendoj se është vitim e rëndësishëm, ku tani kam paraqitjen e diplomës, realizimin e diplomës, është një ide që unë e kam zgjidh, si diplomë, do më thënë, kam zgjidh para 6 muajsh, ka kohë domethënë që mendoj për diplomën. Çfarë ke menduar të bësh? Është tërheqje elitare, janë figurat, janë 6 figura gjithsej. Të e bësh në madhësi më të madhe. Po, këtu është edhe vetëm pjesa e ides, se si do qëndrojnë, kompozimi, po them. Në më thënë, se cili nga ato do ketë një karakter dhe një personaj në mënyrën se si lufton, po them, për të fitu lojen. Ajo lidhet, jo vetëm me lojen, po unë du të lidhet edhe me pjesën e jetës. Në më thënë, me vështirësi që hasin njerëzit, me problematikat, gjonat, mënyrën se si edhe ato e personalizojnë, mënyrën se si jetojnë ato personalisht, për shembull një lojë, po ashtu edhe jetën, mënyrën se ka tipe ndryshme, për shembull se si mund ta marrësh diçka. Po them tani për të ardhmen, pastaj mbyll akademinë në Shqipëri, po them, nuk është se artista në përgjithësi nuk është se kanë një të ardhme të madhe, duke qenë se vim nga regjimi komunist dhe ka pas një blokim shumë të madhe, tani po them duket se po evolon shumë shpejt, por që duhen prap hapa, duhen po të njëjtë që të kalem, domethënë të bëjmë tamam art ose skulptura të vendosen, nuk kemi as hapësirat janë, por domethënë nuk ka
materiale, investime, po them, ose projekte të tilla që të qenë drejt zhvillimit, ose një artist, për shumë, të mendoj për një tartë me këtu. Kështu që kam mendu, ose do iki në një vend zhvillu, të marrë një dosje, si që janë këto punët të tua, dhe t'ja paraqes dikujt atje, edhe do më hanë të filloj një krijimtari atje. Por gjithmonë, edhe për të kthyer këtu, sepse unë emocionin ose po them ndjeshmërinë e çdo gjëje e marr gjithashtu nga vendlindja, edhe nga shkolla, nga këto, domethën, ose po them nga shqiptarët, po them. Familja dëmon të kanë mbështetur në këtë ëndrrën tënde? Po, kanë mbështetur shumë. Nuk kanë qenë shumë dakord. Kanë qenë faktikisht unë nuk kam, domethënë, familjes në përgjithësi e kanë pak si talent, por nuk është se e kanë zhvilluar. Por pjesën e mbështetjes, domethënë, kanë mbështet jashtëzakonisht shumë. Edhe s'të kanë thënë mendo për një profesion që mund të siguroj të ardhmë. Ka qenë realisht, ka qenë fillimisht, domethënë, motra e madhe që më thoshte që jo, mund sigurosh më shumë të ardhura, domethënë, mundohu të punosh një punë tjetër që sigurosh më shumë të ardhura. Por ishte iniciativa ime, do më thanë, që unë i thashë që jo, unë më mirë, ato orë që mund t'i bëj punë dhe mund t'marë një lek, mund t'i bëj skulpturë, unë mund të punoj, mund të studioj, së sa të përfitoj lek tani, dhe pasaj, do më thanë, mos kem blokim në fushën e artit. Dhe ka diçka, do më thanë, du t'u athem, për gjitha të që du në ti ndjekin fushën e artit, që mund t'jen nga Bulqiza, ju them që në qëfë se ndishtë një këtë rukë që unë doqa, duhet t'jeni me mëndje qarë, dhe më thënë, ose duhet bëni artist shumë të mirë, ose, dhe më thënë, mësë u futni, është diçka që bëhet me dëshira, kupta. Edhe unë këtë piksionim, dhe më thënë, kam pas që t'ari qëllimin që një ditë, dhe më thënë, bën le diçka mbrapa, kupta. Jo për çështje përfitimi, po them, se rrugë përfitimi ka sa dush në fushën e artit. Ke vendosur një veprën tënde në fush Bulqiz. Mund të na tregosh diçka rreth kësaj vepre dhe për një plan që keni për të bërë një vepër tjetër për në qendër të Bulqizës? Okej, vepra në fush Bulqiz është vendosë komuna, dhe më nga qenë një financim nga komuna dhe kam realizu në vitin 2013. Më kam qenë 20 vjeç në atë kohë. Ishte një, po them, një eksperiencë ose një përballje. Duke qenë se tani më kjo ishte një punë publike dhe nuk ishte nga puna që unë studioja, po them studio ose i studioja për vete. Dhe ka qenë një kënaqësi shumë e madhe, pasi aty u prit shumë mirë dhe unë arrita domethënë ta përfundoj shumë mirë atë si vepër. Gjithmonë jam tërheq me Bulqizën, në kuptim jam kthyer mbrapa, unë kam hapë edhe një ekspozitë atje. Në Bulqizë. Më trago çik më të. Jam tërheq po të flas për pjesën e projektit, jam tërheq në kuptimin që çfarë i duhet Bulqizës që të investojë në pjesën e kulturës, po them edhe të artit, që të bëhet një qytet më i rëndësishëm, po them ose më i vizitueshëm për turistët, po ashtu edhe për qytetarët e Bulqizës. Unë kam realizuar një projekt. Nga figurat e Bulqizës, sepse nëse nisim, domethënë të ndërtojmë një qytet, duke qenë se Bulqiza deri tani nuk ka investime në fushën e artit, edhe mendoj që figura e Baba Fezës, që në Bulqiz është një figurë shumë e njohur, mendoj që figura e Baba Fezës mund të jetë figura më rëndësishme, domethënë ose e parë që atje mund të investojë bashkia për të realizuar këtë vepër. Dhe unë e kam realizuar, po bogati 2-3 vite që e kam realizuar si projekt. Edhe më shpresoj që të marrë një përgjigje nga ato, dhe më thënë, pozitive për të realizu këtë vepër. Gjithmonë është parë si vepër nga ana e fesë. Për realisht, këj ka vlera, edhe vlera tia, ka qenë një ndër të partë i cili ka mbrojt fetë në Bektashiane ose ka përhap fetë në Bektashiane. Por që ka edhe vlera, domthonë ka qenë patriot, ka mbrojt atë vejën në kohën, po flasim, domthonë këj ka jetu 1800. Edhe në këtë formë, domthonë, unë kam vendosë që ta realizoj edhe ta, domthonë, ta kem formë projekti që ta prezentoj atje. Dhe nesër pas nesër, domthonë, bëjmë diçka për qytetin e Bulqizës, po them.
Më tregove pak më sipër për ekspozitat që ke bërë në Bulqiz. Mund të më tregosh diçka më tepër Po, për këtë ka ekspozitë? qenë, atje, ka qenë një ekspozit me bashkë me kushirën time, Marsida Murja, kushirë largët, po thëmë, mi që të thash nga pjestarë dhe familjes, nuk kam asni që me nështrenë profesionin e artit. Ka qenë idea e Marsides, ajo është 3 vite më madhe se unë dhe më kanë ndjek gjatë studimeve, që unë kam kryu si në lice edhe në akademi, si me thënë e kam pas në formë pedagogje. Edhe kemi realizu, dhe më thënë, në vitin 2014, kemi realizu një ekspozit me temën edhe unë dua. Ka qenë një ekspozit që u prit shumë mirë, Marsida prezentohej me 11 piktura, mos ka bëj, dhe më kanë qenë piktura të hyrja galerisë, në më në qatë kishën bëshin me pjesën e minjerës, vagoni, kromi e këto. Në shën edhe disa pejsaje, veshje popullore e tjera. Ndërsa unë kam qenë me 11 skulptura edhe 5-6 vizatinë mos ka bëjë. Ekspozita dhe më në që nga tje unë punët bashkë me Marsidën Ignilon atje, në qytetin e Bulqizës, në qendrën kulturore, në që të funksionoj si me thanë ku fëmijët me aktivitetet kulturore që ato kanë, ta ketë tamam, po thëmë, emrin qendrë kulturore që mund të ketë edhe skulpturat edhe pikturat që janë atje. Atje në kam pritë shumë mirë, ka qenë një ekspozit, pavarësisht se me ndodë, dhe me thanë që në Bulqizë nuk do ketë nëjë pritje, kushtë e disë të qa, ose nuk do arin të kuptojnë atë që farë ti do të thush, për që realisht kemi pat një pritje shumë të mirë. Edhe vlerësim, gjithashtu. Një nga skulpturat që më bëri përshtypje këtu është kjo. Mund të më tregosh pak më tepër rreth kësaj, kur ka filluar punimi dhe si po ecën? Ka, po them, ka 5-6 muaj që kam filluar si punim, dhe kam lënë pak mbas dore, po them, duke qenë se unë duhet të realizoj një projekt mbyllje diplomës, duhet të hap një ekspozit personale, më bashkë mbyllje në diplomës, duke qenë se tani më jam bo gogja punime, pa. Mund t'jen gati 20 punime që unë i kam që du t'i prezentoj me hapjen e një ekspozite dhe besoj se është diçka e madhe në mbyllje në përfundim të shkollës në më thënë përgjës është diplomen për ashtu të ekspozosh edhe pun të tjetë me një ekspozit personale me mbyll komplet vitet e shkollës që unë kam. Kush është Goca? Goca nuk është se ka ndë një personaj konkret unë më shumë bazohem të forma ose të pjesa e kompozimit si mund qëndroj më bukur një nudo femre duke qënë se ne si artist për shumë kemi gëgja kemi parë dhe më gëgja nudo e kështu edhe kjo është një kompozim imi personal që mendojnë se mund qëndroj më bukur një femre dhe më hanë këtë form duke qënë se është edhe nudo. Edmond, pak më parë më premtove që do më bësh një portret timin. A je gati? Gati, ja. Oke, atër filloj. Do të qëndrosh. Vështoj. Ja dhe portreti që Edmondi më bëri përfundoi dhe me këtë unë po jap fund intervistës. Edmondi ishte shumë kënaqësi dhe të falenderoj shumë. Kënaqësia ime dhe unë ju falenderoj gjithashtu edhe përshëndes gjithë buqizakët cilën do kenë një talent veçantë. Ju uroj suksese. Shumë faleminderit. Edhe unë të uroj shumë suksese dhe inshallah gjithë ëndrat e tua të bëhen realitet. Shumë faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim.